premtuam që me dhe mumja do të vazhdojmë traditën e hip-hopit në Mumja Club. Të gjithë fansat e rrymës hip-hop, e hip-hop district, e ingjit, city dhe resit sot janë vjetër këtu. Ata të cilët e përfaqësojnë rrymën hip-hop këtë natë janë Showtime nga Greqia. Për më të e përndishtni me report me mua Angel, dhe një diçka tjetër. Një pick-up për Angel, City dhe Rez. District tashmë një traditë, jemi në epizodin e 2. Jo. Çfarë prisin nga kjo natë sepse për pak afronte 14 shkurtër. Duke qenë se puntata e kaluar i Pop District të partës tek Mumja, mendoj se ishte shumë e suksesshme, ne ja kaluam shumë mirë. Mendoj edhe ata që erdhën parti ja kaluam shumë mirë. Shpresoj që edhe kësaj herë të ketë një ta gjë, pse jo, të kalojmë shumë bukur. Dhe unë shikoj që në emision do të treni për erë në harmoni. Nuk prishni qefën njëri tjetrit, po përpara emisionit që vjen ndonjëherë. Para jo, mbas emisionin mbas. Nuk bini në ndonjë pikë dakord ku. Për shumë do të enxhi, jo më si do, po si ta bëjmë, shumë po do lëm kokrën e namit, po ta themi këtë. Jo, zakonisht shkojnë më shumë më lehtë se sa ai gjërat, ti gjë. I popi vërtet është i dhunshëm ndonjëherë, po ne po distri, po ne po distri jemi shumë të dashur me njëri tjetrin, hapim rrugë, tolerojmë, s'ka keni problem. Ti apo mundosh apo shefin të dyve? Të dyve shumë të koordinuar, se me si dhe me engine s'ka pas probleme. Përveç rrymës së hip-hopit, çfarë rrymë tjetër ju pëlqen? Apo jeni besnik në kësaj rrymë? Dallava. Unë jam shumë e sigur që ju sot do e dishni. Unë uroj shumë që parti sot që t'jeti ngjashëm atë derës kaluar dhe parti që do vinë në vim dhe në akuma më eksploziv. Albania, if you hear, make some motherfucking noise! Them dark but we darker. Them smart but we smarter. Them high but man a skywalker. This is not the first time that you are performing here in Albania, but it's the first time with Med Albania. How do you feel about this? We are all so much excited because we have the Med in Greece. I'm a presenter there also, so... So you present Hip Hop District. Hip Hop District, right, right. And it's amazing. What about you? I feel great. You feel I great? Love Albania. Every time we come here, it's a party. It's crazy. How do you like Angie and Sidi? Because they are the presenter of Hip Hop District here in Albania. So I just saw some videos at YouTube and they are so good. Which of them do you like most, Angie or Sid? Angie. Angie? So, our first match was at Folitaras. What happened all this time with Showtime? We had a much great time last time we were there. So it's amazing because the Albanian people, they support us very much and we love the crowd. You love the crowd? Yeah. They are crazy. They are mad. The crowd is mad. They are crazy. They're turned up. They're ready to party. Big up!